Ky emision mbështetet nga Birra Pea, Pro Credit Bank, Alba Ceramika dhe Bini. Cilat janë investimet nga fondet publike, cili është procesi i prokurimit në Kosovë, sa respektohen kontratat dhe sa mbikëqyren ato fond, cila është cilësia e përgjithshme dhe sa mirë mbahen pra investimet që bëhen në fushën e publike. Për këto dhe çështje tjera sonte do të flasim me zonjën Diana Metushi Krasniqi nga KDI, mirë se erdhët. Faleminderit. Zotin Isuf Zejna nga OECD Plus, mirë se ardhje. Si gjeta. Me zotin Genc Nimoni nga QOHU, mirë se ardhje për ju. Dhe zonjën Albulena Ndrecaj nga INPO, mirë se erdhët. Përshëndetje. Dhe fillimisht propozoj që të ndjekim një dokumentar të shkurtër lidhur me investimet dhe do ta vazhdojmë bisedën në studio. Qeveria e Kosovës ka shpenzuar me qindra miliona euro për ndërtimin e shkollave, rrugëve, spitaleve, si dhe investime tjera kapitale. Por, në shumë raste, këto investime fillojnë të shkatërrohen ende pa u lëshuar në punë. Që ky është bunari. Që ky është bunari që të kena marrë ujë që 40 vite. Tash prej se u bo qështu kë nuk përdoret, mo veç për naj boshe, naj lul, naj se për me pije, për me la tesha është probleme ta. Shkurta, së bashku me vajzën e saj dhe fëmijët e vëllaut, i duhet të shkojë në burimin më të afërt që njihet si Kroni i Mbretit për të marrë ujë. Këtë rrugë e bëjnë deri 5 herë në ditë. Tash prej se u ndërtu asfalti këtu autostrada, e jo na vit pak me knena me atë pusetën, reka, që kam i thonë, edhe tash atje prej qendrës tregtare i lëshojnë ujnat e zeza dhe po vjen një ujë trubull po hen bunar, bunarit pi vjen era si ndryshk, diçka si ekër dhe nuk pijet ma ata ujë. Banorëve të këtij fshati që jetojnë afër parkut të biznesit në Drenas, u është premtuar se ata do të punësohen. Por, ju ndodhi e kundërta. Në vend të rritjes së të ardhurave, ky park atyre ju ka prishur njërin nga katër elementet esenciale për jetë. Uji, me të cilin furnizohen qindra banorë u bë i papërdorshëm. Në vitin 2015, kompania Ujësjellësit Rajonal Prishtina bëri ekzaminimin e ujërave dhe tha se kimikisht këto ujëra janë jo të pijshëm dhe mund të përdoren vetëm për ujitje, larje të rrugëve ose gjëra tjera të ngjashme. Këta banorë jo që nuk u pasuruan, por buxheti i tyre për sa vite me radhë po varfërohet me mbi 150 euro në vit vetëm për sigurimin e këtij elementi esencial. Autoritetet lokale dhe qendrore që nga viti 2009 kanë dështuar të bëjnë një zgjidhje konkrete për problemin e ujërave të zeza. Kjo ka bërë që ujërat e ndotura të derdhen në përroskën e fshatit. Deri tash, qeveria e Kosovës ka shpenzuar mbi 600.000 euro për këtë problem, por zgjidhja nuk shihet askund. Diana Metushi nga Instituti Demokratik i Kosovës, organizatë kjo që ka bërë një raport të gjatë për të parë sa kontrollohen nga shteti kompanitë private që marrin tender për ndërtimin e projekteve. Sipas KDI-së, moskontrolli adekuat i operatorëve ekonomik po bën që të humbë paraja publike dhe projektet të kenë defekte të mëdha. Kemi rastin e parkut të biznesit ku për shkak të planifikimit të keq, të realizimit të keq edhe të një të menaxhimit dobt, kemi aty qytetarë të Kosovës, kemi fshatarë të cilët kanë humb bletë, të cilët çdo mëngjes mëngjes duhen me udhtu ka 4 kilometra vetëm për mu furnizu me ujë, e krejt këto nuk po bon prej të hujve, po bon prej mungesës të mbikëqyrjes edhe të organizimit të vetë shtetit E qëllimi i qeverisë është mirëqenia e qytetarit. Pse kem zgjedhë si pikë trajtimi menaxhimin e dobët të kontratave, ka qenë se pikërisht aty po humbet parja ma e madhja e tatimpaguesve, vetë qytetarëve. Në shkollën e mesme ekonomike Faik Konica në Ferizaj, drejtori i saj, Aziz Rexhepi, i duhet çdo ditë t'i shohë prishjet në shkollën që u ndërtua vetëm një vit më parë. Pra siç shifet edhe dritaret janë jashtëzakonisht dobët të ndërtume, kjo mund të vrehet edhe me lëvizje, ku pjesa horizontale e dritares nuk ka fare metal, janë edhe bulonat nalt të cilat i kemi vendosë për mos me ra dritarja me qenë rrezik për nxënësit të cilët janë rastësisht te dritarja. Pos kësaj, këtu hin edhe të ftofti për arsye se nuk janë të mbyllura ashtu siç duhet. Ndërtimi i kësaj shkolle ka kushtuar afër 2 milion euro. Ndërtesa ka pasur instalim të dobët të ujësjellësit, probleme me ngrohje, rrjedhje nga çatia si dhe probleme tjera. Edhe kjo është një prej klasëve të dëmtuara. Në këtë klasë është dyshemeja e dëmtuar. Pjesa e ibersukit është jashtëzakonisht e dobët. Kjo mund të jetë edhe e rrezikshme për nxënësit dhe për arsimtarët që nëse e humb koncentrimin ka mundësi edhe me u rrëzu këtu. Në shkollën fillore Tefik Çanga, po ashtu në Ferizaj, gjërat nuk duken aspak më mirë. Kjo shkollë është hapur në vitin 2010 dhe i kushtoi buxhetit të Kosovës mbi 1 milion euro. Kur u hap në vitin 2010, mësuesit dhe nxënësit ishin shokuar kur panë se uji rridhte nga kulmi në gjithë shkollën. Siguria e nxënësve, lënte për të dëshiruar vazhdimisht për mua ishte shqetësim i vazhdueshëm që më përcillte gjatë punës, sepse rridhnin gjitha poçet elektrike, rridhte ujë nga alarmet e shkollës, aty ku kishte rrymë, vazhdimisht kishim ujë dhe kishim filloi edhe të korrodoheshin edhe dritat. Ish-drejtoresha e kësaj shkolle thotë se kur u hap shkolla, përveç ujit, filloi të bie edhe suvatimi në klasa. Kjo është prej 2010-ës, kur kemi tri herë kemi ly dhe ka ra. Po më e dhimbshmja për mua ka qenë kur mësuesi ka ardhë në klasë dhe më thotë drejtoresh fati që e tërë suvaja te tabela ka ra edhe s'kemi qenë në mësim në atë kohë, sepse me siguri i kish lëndu nxënësit. Në vitin 2017, Ministria e Arsimit ka ndarë afër 40.000 euro dhe është rregulluar kulmi. Por kulmi nuk është problemi i vetëm. Në shkollë është instaluar për herë të dytë edhe ngrohja qendrore që ka kushtuar 16.000 euro. Problemet nuk kanë të ndalur. Lagështia e krijuar disa vite më herët po vazhdon t'i dëmtojë muret. Energjinë më të madhe na e ka marrë infrastruktura, për arsye se nuk ke mund të zhvillosh mësim normal kur të gjitha klasët, në të gjitha klasët rrjedh uji. Domethënë, puna e parë ka qenë dasht me çkyç elektrikun, sepse paraqet rrezik. Domethënë, kujdesi permanent në këtë shkollë ka qenë kujdesi ndaj rrezikshmërisë së njerëzve këtu në, në këtë objekt. Telashe tash janë tualetet. Tualetet i kemi bërë funksionale vetëm në atë kuptimin emergjent. Për arsye se kabinat e shumta i kemi, i kemi mbyllur se rrjedh uji. Por, të dy shkollat në Ferizaj kanë edhe diçka tjetër të përbashkët. Të dyja janë kontraktuar nga Ministria e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë dhe të dyja janë ndërtuar nga e njëjta kompani, edhe pse Sipas ligjit, një kompani e tillë nuk mund të marrë një punë të re nëse ajo ka dështuar në projektin paraprak. Është një listë e zezë të cilën nuk e update-ojnë kurrë, është një listë e zezë të cilën në shumë pak kompani janë të futun në ta, është një listë e zezë e cila është për faqe të zezë. Asnjëherë nuk ka kompani e cila ka ka keqmenaxhu fondet publike edhe nuk i ka implementu ashtu qysh duhet që me u vendos në atë listë zezë dhe prej gjitha autoriteteve kontraktuese mos me u konsideru mo. Na kena kompani të cilat janë në gjykata me autoritete kontraktuese dhe njëkohësisht marrin prap para prej autoriteteve kontraktuese këtë rast para publike. Domethënë ata edhe na kanë padit edhe na vazhdojmë ju jap pare, edhe edhe i kemi padit dhe vazhdojmë ju jap pare. Isuf Zejna nga Demokracia Plus thotë se shumë tenderë para se të shpallen dihet se kush do të jetë fituesi. Kjo sjell punime të dobëta dhe humbje të parasë. Kriteret hartohen në atë mënyrë që me ju përshtat një operatori ekonomik, pra në momentin që kompanitë e marrin e shkarkojnë atë dosje të tenderit, ato pak a shumë e dinë se për kënd edhe është përgatit një, një tender i caktum. Edhe në monitorimet tona kemi vrejt se kriteret shumë shpesh ju përshtatën një numri të vogël të të kompanive për cilat, për cilat komuna ose institucioni dëshiron që të jetë fitues patjetër. Tenderomania e ka origjinën shumë më herët. Kur partitë politike i hyjnë garës për të fituar, ato kanë nevojë për financa. Janë kompanitë private ato që i përgjigjen thirrjes. Arton Demhasaj nga organizata Çohu ka monitoruar këtë fenomen. Të gjitha partitë politike marrin para nga bizneset, kush ma shumë e kush ma pak. Shumica e bizneseve që marrin tender, sidomos në në nivelin qendror, kanë qenë financues të partive politike. E dinë që me një moment mundet me ndryshu skena qeveritare, mundet me ardhë dikush tjetër në pushtet, me ikë dikush tjetër, edhe në një farë mënyre bizneset qëllimin e kanë që me i majt raportet e mira me të gjitha partitë politike. Kështu që ky favor është kriju në këtë mënyrë, ti më jap pak sot mu edhe pastaj unë nesër t'japi shumë ty përmes tenderëve që janë pjesë e procesit prokurimit publik. Derisa qeveria t'i zgjidhë mosmarrëveshjet me tender dhe menaxhimin e kontratës, afër parkut të biznesit në Drenas, Shkurte Dusholli do të vazhdojë të barrë ujë edhe për një kohë të gjatë. Dathë, dathë hinë mrena. Ndoqëm dokumentarin që flet për keqmenaxhimin e kontratave publike dhe zonja Metushi Krasniqi, pra cili është problemi kryesor? Pra kemi ankesa të mëdha që thonë që shpesh imponimi i çmimit më të vogël po sjell pra kompani të cilat pastaj nuk po i kryejnë punët, por ne siç pamë edhe në dokumentar, problemi qëndron bukur edhe më thellë, që ka marrëdhënie ndërmjet bizneseve dhe politikës, favore tjera. E vërtet, Adriatik. Problemi nuk qëndron te çmimi më i ulët, sepse nëse i shohim dispozitat ligjore, është kriter i dhënies të kontratës është çmimi më i lirë i ofertës të përgjegjshme. Kështu që njëherë duhet të sigurohet përgjegjshmëria e një operatori ekonomik dhe më pas vijon çmimi më i lirë ndër operatorët e përgjegjshëm. Që do thotë se kur jepet një kontratë veç ekzistojnë dispozitat, ekziston një marrëveshje, ekziston një detyrim ndërmjet dy palëve për zbatimin e kontratës, sepse ajo kontratë ka qenë e përgjegjshme. Megjithatë... Çka nënkuptojmë, pra cilat janë kriteret për të treguar a është e përgjegjshme një kompani? Të shikohen qarkullimi, të ardhurat, punëtorët, çka? Janë, ato janë kushtet të cilat paracaktohen në dosje të tenderit, kur bëhet edhe thirrja për tenderim, janë ato kriteret të cilat, siç njihen si specifika teknike apo specifika të punës dhe te pjesa e kritere e kërkesave të përgjithshme, kërkohet një dëshmi që kompania i ka kapacitetet dhe aftësitë për liferimin e produktit apo të shërbimit në fjalë. Që do thotë se një kompani kërkohet në ta marrim veç ashtu të rastit duhet të ketë do thotë 50 punëtorë apo 100 punëtorë të ketë këto pajisje e tjera e tjera. Si dëshmohen a i ka? Duhet shikuar në vend apo duhet shikuar listën e pagave të punëtorëve, meqë pra shpesh kemi parë ne Kemi trajtuar storje kur është thënë mirë ka ka konkurruar, e ka fituar, ka qenë oferta më e lirë e kompanisë së përgjegjshme, por në fund ka dalë se ka gënjyer. Po. Edhe edhe ky është problem i institucioneve. Fundja fundit bizneset shohin mundësinë për me përfitu në çfarëdo mënyre. Mirëpo janë institucionet ato që kanë përgjegjësinë për sigurimin e mbarëvajtjes së proceseve. Edhe kur vjen puna te vlerësimi i kapaciteteve, do të do duhej të ishte institucioni ai që shkon edhe verifikon para shpalljes të përgjegjshmërisë të ofertës, nëse kompania në fjalë i përmbush ato kritere, ato kërkesat minimale për zbatimin e kontratës, apo jo. Dhe nëse jo, atëherë do duhej të eliminohej ajo kompani apo të shpallej e papërgjegjshme. Neve kemi rastin ku në një hulumtim para dy vite, edhe pse ka qenë pjesë e dosjes të tenderit ku vetë institucioni ka thonë që do t'i inspektojmë si pjesë e vlerësimit, nuk e ka bo një gjë të tillë edhe një moszbatim i një kriteri të vendosur prej vetë ministrisë ka shkaktu një humbje të rreth 2 milion eurove të tatimpaguesve, 2 milion euro na i kemi 200, 2 miliard krejt buxhet është pare e madhe. Për cilin rast? Është Ministria e Infrastrukturës, Mirëmbajtja e Rrugëve Nacionale dhe Regjionale për vitin 2014-2017. Është një raport rruga tek paraja, ku vetë ministria, do thotë, e ka vu si kriter, pastaj nuk i ka respektu kriteret e veta, janë eliminu operator ekonomik, është, i është dhonë, apo i janë paracaktu këto farë kushtet në mënyrë ndoshta dhe favorizuese kompanive tjera, mirëpo që në përgjithësi pas inspektimit, gjatë inspektimit pas dhënies kontratës është dëshmu që asnjëra prej tyre nuk ka qenë e përgjegjshme. Zoti Zejna, po konstatohet se një nga problemet është që nuk fillohet mirë, pra nuk shikohet se cila është kompania ose cilat janë kompanitë dhe a mund t'i kryejnë punët. Pra, kush kush e ka pjesën më të madhe të dështimit këtu, se ne kemi parë shpesh duke ia hedhur fajin një institucion institucionit tjetër. Po faktikisht po lidhem me me pyetjen e parë dhe po kaloj edhe te te pyetja e dytë. Ju pyetët se cili është problemi kryesor, në fakt ka disa probleme në prokurim publik dhe nuk mund të themi se një prej tyre është kryesori, për shkak se këto hallka janë të lidhura. Prokurimi publik ndahet kryesisht në tri faza, është planifikimi, menaxhimi dhe planifikimi, tenderimi dhe menaxhimi, dhe në që të tri këto faza ne në vazhdimësi identifikojmë probleme të shumta. Pra nëse fillojmë me probleme në fazën e planifikimit, duam të blejmë barna, mirëpo nuk kemi ba një planifikim të mirë, nuk e kemi hulumtu tregun, atëherë do të, kjo do të na reflektohet në fazën e përzgjedhjes së, së kompanisë fituese, dhe që më pas edhe do të kemi barna, barna jo kualitative. Kjo mund të përcillet ose të reflektohet edhe edhe në fusha tjera, edhe në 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 institucione tjera. Ë Kriteret, përcaktimi i kritereve në prokurim publik është me të vërtetë problem i madh. Është tentu të monitorohet nga Komisioni Rregullativ i Prokurimit Publik, që është një një institucion mbikëqyrës në Kosovë, mirëpo që nuk po arrihet të shmanget në tërësi favorizimi i kompanive përmes përmes kritere, kritereve teknike. E këtu tash lidhemi... Pra, te përpilimi i kritereve, po. ato bëhen, siç thatë edhe në dokumentar, që t'i përshtaten një ofertuesi të caktuar. Mm -hmm. Po, po. Këto i përshtaten përmes licencave që kërkohet, numrit punëtorëve, qarkullimit, e, e të tjera, të tjera kritere të cilat në fund nëse bashkohen dhe shikohen si, si, si grumbull i kritereve, ndonjëherë vetëm sa nuk i kanë shkrujt edhe emrin kompanive, kompanive fituese. Edhe kjo, kjo thamë ma herët që lidhet me, me çmimin më të ulët. Çmimi më i ulët po ju jep, po ju jep një farë lirie institucioneve në Kosovë që të përcaktojnë kritere shumë të larta që po i quajnë këta minimale, e që këto kritere minimale ndonjëherë po janë maksimale për shkak se vetëm një kompani po i plotëson këto këto kushte. Sikur të aplikonim kritere tjera në përzgjedhjen e kompanive, pra të shikonim në kualitetin e produkteve ose shërbimeve e tjera e tjera, pra edhe kompanitë më të vogla dhe më të dobëta do të kishin mundësi të ofertonin dhe mbase do të ofronin diçka më të mirë për një çmim më të lirë dhe kështu do të vinin në shprehje. Përmes këtyre kritereve minimale që shumë shpesh janë shumë të të vështira e shumë të paarritshme për kompanitë, ne po e dëmtojmë edhe kualitetin edhe çmimet. Nuk është e vërtetë se kemi... A keni ndonjë shembull se si duken këto kritere që ju po thoni quhen gabimisht minimale? Pra, parashihet që të ketë një qarkullim vjetor po, shumë të lartë, që të ketë shumë punëtorë, në mënyrë që të eliminohen të tjerët. Po, po. Parashihet për shembull numri i punëtorëve, qarkullimi bankar, parashihen ekspertë të ndryshëm të cilët duhet të kenë licenca të ndryshme ose trajnime të ndryshme dhe kur e marrim e shikojmë ata ata ekspertë zakonisht janë të një ose dy kompanive. Madje kemi kemi hasur edhe në shumë raste kur këto dokumente edhe falsifikohen, pra nuk i nuk i kanë në posedim as fituesit e e ofertave, mirëpo përmes dokumenteve të falsifikuara arrin tek edhe tek përfitimi i tenderëve. Që i bie që merren vesh paraprakisht se çka unë do të kërkoj dhe çka ti duhet plotësosh. Po kjo është shumë e mundur. Në përmes monitorimit të organit shqyrtues të prokurimit, që është një farë gjykate e tenderëve, kemi hasë edhe në raste kur këto kompani kanë përcaktu vetë kriteret dhe ja kanë dërgu institucionit, kanë thanë e tash shpalle këtë dosje se jemi jemi në rregull. Pra, përmes këtyne kritereve favorizuese arrin që një numër i madh i bizneseve të aplikojnë përmes çmimit më të ulët, mirëpo që ai çmim nëse krahasohet me çmimet e tregut zakonisht nuk është më i ulëti, është një çmim i cili e dëmton edhe buxhetin, mirëpo që është favorizu përmes kritereve dhe në atë mënyrë askush tjetër nuk mund të jetë fitues i tenderit. Që i bie mund të ketë me çmim më të ulët, por nuk i plotësojnë kriteret e parapara parapara me terma de referencë. Po, absolutisht. Pra, këto çmime më të ulëta janë janë vetëm një një arsyetim shpeshherë, për shkak se nuk nuk është çështja vetëm aty, janë këto kriteret minimale të cilat kompanitë nuk arrijnë as t'i plotësojnë që të vijnë deri te shiqimi i ofertave financiare. Për shkak se nëse kemi kërku numër shumë të madh të punëtorëve, licenca e e tjera e tjera kritere të cilat janë ndoshta të paarritshme për numrin më të madh të kompanive, atëherë do të kemi vetëm një ose dy dy oferta. Sigurisht kjo nuk është rasti në çdo tender që po. që publikohet, mirëpo që në një numër të konsiderueshëm të tyre hasim edhe në kësi lloj të deformimeve. Kemi parë, për shembull, te rrugët që i kemi trajtuar po ashtu me storje në në televizion, rruga B është vonuar për një kohë duke thënë se nuk i kanë dalë parashikimet tenderuesit ashtu siç ishin parapa, kanë dalë punë shtesë, të cilat e kanë ngritur koston, tash duhet marrë kredi, kanë qenë të tilla arsyetimet që i kanë dhënë edhe në studio tona televizive. Pastaj e kemi rastin e zgjerimit të rrugës së Veternikut, kur një pjesë e rrugës u shemb dhe tash ai që ishte përzgjedhur i pari nuk dëshiron ta ta vazhdojë punën, pra a janë pse përfundojnë me situata të tilla, a duhet parapa fonde emergjente apo si trajtohen këto? Realisht nuk është hera e parë do të thotë që kemi probleme të tilla. Organizata Çohu ma shumë është marrë, do të thotë, me me hulumtimet që është lidhja e politikës me biznese dhe ne kemi identifikuar se kemi probleme të tilla, do të thotë në veçanti në periudhën 2007-2014 kur kemi shuma të majme të parave, do të thotë që që bizneset do të thotë të japin si donacione për partitë politike e gjithashtu pastaj në formë tenderesh i kthejnë partitë politike, do të thotë për këto biznese. Kjo lidhet edhe me pyetjen e juaj, do të thotë që do të thotë bizneset realisht këqyrin edhe me i zvarrit, do të thotë punimet, në mënyrë që me përfitu tutje prej prej partive politike, do të thotë prej pushtetit në këtë rast. Prej asaj që kemi hulumtu ne për periudhën e tillë, do të thotë, është se dikun për periudhën 2007-2014, dikun janë 76 subjekte ekonomike, do të thotë persona fizik dhe persona juridik, të cilët kanë jap donacione për partitë politike në shumën prej mbi 260.000 euro. Dhe pastaj për periudhën e njëjtë do të thotë këto këto biznese kanë përfituar në formë të të tenderëve publik, domethënë shumën prej 200 mbi 220 milion euro do të thotë. Kjo dëshmon ma së miri për lidhjen e politikës me, do të thotë me me 1% shumës se paskan dhënë donacion. Po, po, jo 1%, po aty po shihet një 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 shumë goxha e majme, fatkeqësisht dikun janë dikun një 442 tender, do të thotë që për këtë periudhë, do të thotë Jo, të po them 260 milion, nëse i kanë dhënë 200 e diçka mijë, pi bie 1% 220 milion, është mbi ose më pak, 0.1%. Ashtu, mbi 220 milion. Ne jemi fokusu gjithashtu në për me pa se nëse ka pas keqpërdorime të tilla, jemi fokusu edhe në prokurori, në landet e prokurimit publik dhe fatkeqësisht kemi pa se aty ka. Ka probleme të shumta, të cilat e pamundësojnë, do të thotë, rezultatet e prokurorisë. Natyrisht që faji i hudhet në këtë rast prokurorisë. Ndër veprat më të mëdha, do të thotë, të cilat ne kemi identifikuar që ndodhin, është janë 3-4 vepra, është keqpërdorim i detyrës zyrtare, pastaj mashtrim, falsifikim i dokumentit e gjithashtu legalizim i përmbajtjes së pavërtetë. Ne kemi pa se ka një performancë shumë të dobët të prokurorisë në trajtimin e e këtyne rasteve, do të thotë kemi mungesë të të dhanave të prokurorisë, nuk ka kategorizim të dhanave. Pse? A bëhet kjo nga neglizhenca, nga mosdija, mosvullneti apo është çështje korruptive? Po kjo realisht mos kategorizimi i, i rasteve do të thotë ma shumë është për shkak të neglizhencës së prokurorisë, për shkak të praktikave jo të mira të punës së tyre dhe për shkak të mungesës së profesionalitetit nga ana do të thotë e Këshillit Prokurorial. Në anën tjetër Performanca e dobët e prokurorëve lidhet edhe me mungesat e tyre profesionale e gjithashtu në në shumë raste do të thotë edhe me ndikimet politike, do të thotë që që ndodhin kur prokurorët domethënë qëllimisht nuk kanë rezultate të caktuara në trajtim të rasteve të tilla. Kemi rastin e fundit do të thotë rastin e rastin për, të prokurimit publik kur gjyqtari do të thotë i kërkon prokurorisë përgjigje në kundërshtimet e mbrojtjes, prokuroria qëllimisht ose ose për shkak të neglizhencës katër herë nuk kthen dhe pas, pastaj gjykata nxjerr aktvendim me të cilin edhe hudh do të thotë poshtë aktakuzën për personat e tillë. Zonja Ndrecaj, çka duhet bërë, pra përveç fushatave, çka duhet bërë që të ketë më tepër mbikëqyrje në kontratat pra publike? Vlerësoj se ajo çfarë është imediate dhe shumë e nevojshme të bëhet në mënyrë që të shmangen keqpërdorimet dhe keqmenaxhimet apo thjesht korrupsioni në prokurimin publik, është definitivisht fuqizimi i sistemit të drejtësisë. Tashmë prokurimi publik përveç se është një instrument përmes të cilit shpenzohet paraja publike, rreth 400 milion euro të buxhetit të Republikës Kosovës shpenzohen përmes mekanizmit të prokurimit publik. Gjithashtu, prokurimi publik është bërë edhe një mekanizëm i përfitimit, domethënë të shumave monetare, në mënyrë krejt legale nga persona të caktuar dhe nga grupe të caktuara të interesit, të cilat janë të lidhura domosdoshmërisht me politikën dhe që i financojnë partitë politike dhe në anën tjetër nuk kemi një reagim apo një ndëshkueshmëri të sistemit të drejtësisë apo ndjekje të këtyre keqpërdoruesve, duke pas parasysh që tashmë është një fakt publik në Republikën e Kosovës se sistemi i drejtësisë në Kosovë është i politizuar dhe është i kapur. Domethënë, nëse e nëse e shohim vit pas viti se si ka reaguar prokuroria apo në përgjithësi organet e ndjekjes në raport me rastet të cilat janë evidentuar ose shkeljet të cilat janë ekspozuar qoftë nga organizatat e shoqërisë civile, qoftë nga Auditori i Përgjithshëm, shohim se kemi numër shumë të vogël të rasteve të inicuara, e mos themi, po është e vërtetë, domethënë dhe duhet ta themi në fakt, është që shpeshherë prokuroria ka vendosur, domethënë drejtësi selektive në raport me akuzat apo thjesht ndjekjen penale ndaj keqpërdoruesve të fondeve publike. Për shembull, është raportuar biles përmes gazetës Koha Ditore, ku prokuroria Prokurori i Shtetit ngrit aktakuzë ndaj një zyrtari në Komunën e Prizrenit për shmangie të procedurave të prokurimit në ofrimin ose në shpërblimin me një kontratë të një operatori të caktuar ekonomik, ndërsa nuk ngrit aktakuza apo nuk ngrit nuk ka ndjekje penale për zyrtarë të lartë të Këshillit Prokurorial të cilët po në të njëjtën mënyrë kanë dhënë kontratë pa zbatuar procedurat e prokurimit. Në anën tjetër i kemi edhe, ashtu siç i thashë, të gjeturat e Auditorit të Përgjithshëm, të gjithë i cili vit pas viti raporton shkeljet e njëjta nëpër autoritete kontraktuese, përfshi këtu edhe komunat, edhe ministritë, edhe organet e pavarura, po të cilat zbatojnë, domethënë, ose zhvillojnë aktivitetet e prokurimit, dhe i shohim se se shkeljet janë të njëjta, mirëpo veçse lëmi i prokurimit apo aktiviteti i cili është zhvilluar është i ndryshëm. Dhe në këtë formë nëse gjithashtu edhe niveli i zbatimeve të të rekomandimeve të Auditorit të Përgjithshëm është shumë i ulët dhe shohim se të gjitha ato shkelje të cilat. ekspozohen nga auditori, nuk janë shkelje të cilat janë duke ndodhur rastësisht apo janë duke ndodhur thjesht për shkak të paaftësisë apo të mungesës së kapacitetit profesional të zyrtarëve të cilët mirren me me prokurimin publik, po ato shkelje thjesht janë të qëllimshme, sepse përmes atyre shkeljeve vazhdimisht po dëmtohet buxheti i komunës, i ministrisë apo në përgjithësi buxheti i Republikës së Kosovës, mirëpo nuk kemi asnjë lloj ndëshkueshmërie qoftë brenda institucionit, domethënë ku ka ndodhur shkelja, llogaridhënie brenda institucionit, po ashtu nuk kemi edhe llogaridhënie para ligjit. Ju vlerësoni se raportet e auditorit duhet të shërbejnë edhe si pikënisje e hetimeve për rastet që raportohen? Absolutisht po, absolutisht po, domethënë vit pas viti në secilin raport të auditorit për secilin autoritet kontraktues apo organizatë buxhetore, absolutisht ka gjetje të cilat përbëjnë elemente të veprës penale. A ka pasur raste kur kanë filluar hetime, kur është ngritur ndonjë aktakuzë nisur nga raportimet e auditorit? Është ky rasti të cilin e përmenda në në Prizren, tash në në 2017 është ngritur një aktakuzë, domethënë si pasojë e publikimit të raportit të auditorit, mirëpo kjo aktakuzë është, siç e thash, selektive, sepse atje zyrtari është një drejtor i administratës komunale në Prizren, është një zyrtar i pafuqishëm, domethënë i pa ndonjë rrjet të njerëzve të cilët e suportojnë apo e mbrojnë, Dhe në anën tjetër nuk kemi, domethënë, ndjekje apo kërkim të llogaridhënies ndaj zyrtarëve të tjerë apo autoriteteve të tjera të cilat menaxhohen apo qeverisen nga njerëz të pushtetshëm dhe njerëz të cilët kanë ndikim dhe kanë një background kështu mos themi ndikues në përgjithësi në shoqëri. Po. Po, me u ndërlidh me ato që po thotë zonjusha Nrecaj, ne së fundmi kemi publiku një raport Tenderomania pa ndëshkuar, ku kemi trajtu edhe këtë pikë, cila sa u përmend do të thotë çështja e bashkëpunimi, bashkëpunimit ndërinstitucional, në veçanti mes Prokurorisë, Zyrës Kombëtare të Auditimit, Organit Shqyrtues të Prokurimit e gjithashtu Agjencionit Kundër Korrupsion. Ajo që kemi identifikuar është se për një kohë të gjatë, do të thotë edhe pse Zyra Kombëtare e Auditimit ka identifikuar shkelje të shumta, të cilat kanë pasur edhe elementet e veprës penale, realisht ato nuk janë trajtuar fare nga prokuroria. Kjo është bo me arsye nga prokuroria është bo me arsyen se nuk kemi marrë raportet nga nga Zyra Kombëtare e Auditimit, ndërsa në anën tjetër Zyra Kombëtare e Auditimit ka thënë se ne kemi dërgu raportet në në prokurori, ne po, kemi bo publike se nuk e dim, nuk i po, kemi marrë. Ashtu, ashtu kanë thënë dhe edhe pse prokuroria obligohet që ex officio me i do të thotë si në momentin e parë si të bëhet publike, me fillu hetime, do të thotë në çdo rast kur konsideron se ka keqpërdorim të parasë publike dhe natyrisht të elementet të veprës penale. Vitin e fundit ka fillu, do të thotë, një bashkëpunim, kanë arrit një marrëveshje, ashtu me thonë gojore mes ZKA-s dhe dhe prokurorisë, edhe ZKA ka fillu me i dërgu në formë të çështjeve në çdo çdo rast të cilin ata konsiderojnë se ka elemente të veprës penale. Do të thotë kemi një avancim të bashkëpunimit, do të thotë mes ZKA-së dhe prokurorisë, gjithashtu edhe me Agjencionin Kundër Korrupsion vitin e fundit. Ndërsa me organin Po vlerësoni se ka përparim? Jo, realisht ka përparim në bashkëpunim, po, mirëpo rezultatet, rezultatet të prekshme nuk ka ende. Dhe ne natyrisht se jemi duke i përcjell dhe jemi duke i monitoru, do të thotë dhe do t'i bëjmë publike edhe rezultatet e prokurorisë nëse do të ketë, edhe pse nuk shpresoj shumë. Ndërsa në në të zyra të pjesa e bashkëpunimit mes të prokurorisë dhe organit shqyrtues të prokurimit, të cilin e monitorojnë organizata Demokraci Plus, do të thotë fatkeqësisht ende mungon ky bashkëpunim. Edhe pse gjatë zhvillimit të seancave në gjykatën e tenderëve do të thotë në organin shqyrtues të prokurimit ka zbulohen elementet e veprës penale të falsifikimit apo të mashtrimit, realisht ato mbesin ashtu dhe nuk procedohen tutje në prokurori. Me çka arsyetohet mosbashkëpunimi? Si e arsyetojnë? Si e... Në fakt, vetëm sa për t'u ndërlidh me kolegun, i cili e përshkrujti, domethënë një farë lloj situate e cila është kriju, mirëpo pikërisht konsideroj se në përgjithësi institucionet e Kosovës po krijojnë një lloj tymi ose le të themi një lloj shtrembërimi të realitetit duke proklamuar ose duke promovuar përmes medieve dhe rrjeteve të tjera me të rrjeteve sociale se po bëjmë memorandume të bashkëpunimit, po po si themi po i krijojmë sinergjitë e përbashkëta në mënyrë që të luftohet korrupsioni apo të adresohen shkeljet në prokurim publik, mirëpo ne konsiderojmë, ne si organizatë konsiderojmë se këto memorandume dhe këto Këto lloj lojrash janë vetëm një fasadë e cila ju hidhet qytetarëve përpara, pasi që ne po kemi një ligj. Një çështje shumë shumë interesante. Bëhet kjo vetëm për të arsyetuar. Mospunën apo ne po flasim për një konspiracion që të mos bëhet asgjë? Absolutisht është edhe mospunë, po edhe edhe konspiracion, sepse ne kemi ligje shumë të mira, është kodi penal, është ligji për financat publike dhe përgjegjësitë, kemi ligjin për prokurimin publik, i cili i parasheh shumë qartë cilat konsiderohen shkelje dhe si duhet të veprohet në raport që mos të kemi keqmenaxhim apo thjesht deformim të një procesi të prokurimit publik. Rrjedhimisht, prokuroria nuk ka nevojë që të lidhë memorandume të bashkëpunimit me organizata të ndryshme qeveritare, por thjesht duhet të veprojë në bazë të detyrës zyrtare. Vetëm nëse po flasim për konspiracion, atëherë i bie nivel i lartë i krimit të organizuar, pra disa institucione të shtetit që bashkëpunojnë për të fshehur. Po konsideroj se nuk jemi ne cilët po e konstatojmë në këtë studio, është konstatuar disa herë që, domethënë, Kosova po orvatet rreth një lidhje ose një rrjeti të bashkëpunimit kriminal dhe kështu. Pajtohem me dy, dy kolegët e mi edhe absolutisht se po, ka një, një problem në prokurimin publik, e, ajo është prokuroria, për shkak se nuk i, nuk i ndëshkon ato raste për cilat identifikohen shkelje, cilat kanë pa, kanë përfundu me humbje, me humbje buxhetore. Ne nga këto monitorime tona kemi pa që pjesë, nuk është se nuk ka hetime ose aktakuza, për shkak se t'ju them drejtën, pjesa ma e madhe e zyrtarëve të prokurimit ose janë nën hetime, ose ju janë ngritë aktakuzat për vepra penale. Mirëpo nëse i marrim edhe i lexojmë këto aktakuza, në shumë raste janë edhe qesharake, nuk mundeni me besu për çfarë arsye ndonjëherë ju ngritën aktakuzat zyrtarëve të prokurimit, që Raste të caktume ato ato përbëjnë një një as shkelje administrative, pra për për çështje për të cilat ndoshta ne do të duhej t'i lavdëronim, atyre ndonjëherë ju ngriten edhe aktakuza që dëshmon se ka një mosdije të thellë të prokurimit publik në në prokurorinë e, e shtetit. Për ma tepër, Prokuroria në asnjë rast nuk ka ba asgjë që t'i ngrisë këto kapacitete, pra që të shohim se se si do të marrë ekspert në në kuadër të këtij institucioni, të cilët e kuptojnë këtë problematikë dhe ma tutje mund t'i trajtojnë shkeljet të cilat të cilat identifikohen. Pra prokuroria në vazhdimësi ankohet se nuk kemi kapacitete, mirëpo në kuadër të Akademisë së Drejtësisë ose Institutit të Drejtësisë, mirëpo edhe në konkurset e saj asnjëherë nuk kërkohet që të ngriten këto kapacitete dhe të mund të luftohen këto vepra të korrupsionit. Një çështje tjetër që që dashta me u lidh me atë atë zbatimin e, e kontratave, në Kosovë kemi një problem real. Ligji i prokurimit publik nuk e ka rregullu pjesën e menaxhimit të të kontratave. Kjo mbase edhe mund të arsyetohet se ka legjislacion tjetër i cili e rregullon këto, mirëpo që institucionet publike Institucionet publike në këtë fazë krejt çka bajnë është se e caktojnë një zyrtar i cili do të bëjë monitorimin e, e kontratës. Ai zyrtar në tërësi mund t'i ketë deri në 20 kontrata të cilat i i mbikëqyr dhe në këtë rast nuk ka nuk ka kapacitete as njohuri për të bë një punë të tillë përveç punëve të zakonshme që i ka, kështu që kemi nevojë që ose të krijojmë entitete speciale për monitorimin e kontratave, ose që ta nënkontraktojmë këtë te disa kompani profesionale në fusha të ndryshme. Nëse kemi kontrata të ndërtimit, gjejmë kompani të cilat janë të specializuara në këtë fushë dhe t'i kontraktojmë në mënyrë që ata ta bëjnë punën për për ne. Pra, Komuna do duhej t'i mbikëqyrte organizatat ose kompanitë mbikëqyrëse, po jo të dilte vetë dhe të mbikëqyrte të gjitha kontratat, sepse na ndodh kjo që po na ndodh tani, shpenzojmë miliona mirëpo marrim kualitet shumë të dobët për për investimet publike. Kështu që kemi nevojë edhe ma tutje që ta ta rregullojmë bazën ligjore, ta plotësojmë në në çështje të caktume, mirëpo jo edhe që siç është, mjafton për të pasur Po të kishte vullnet, po të kishte vullnet të mirë, nuk do të kishim nevojë fare për ligjin për prokurim, e kishim rregullu me disa parime, mirëpo meqenëse ai nuk ekziston. Po po konstatohet që megjithëse ekzistojnë dispozitat ligjore, ekzistojnë rregullat, ato po shkilen dhe s'po zbatohen. Ne kemi minimumin e nevojshëm legjislativ për për prokurim publik, madje deri vonë është thënë se kjo është edhe në përputhje me legjislacionin e Bashkimit Evropian, Prej këtij viti edhe Komisioni Evropian e ka konstatu se nuk është më tutje në harmoni për shkak se ka ndrru edhe një pjesë e direktivave. Mirëpo meqenëse ne kemi probleme shumë të mëdha në prokurimin publik, do të kemi edhe mbikëqyrje më të madhe. Dhe për rrjedhojë duhet ta rregullojmë pak edhe bashkëpunimin ndërinstitucional. Ndoshta i vetmi institucion i cili sot funksionon edhe mund të lavdërohet për punën e vet është Zyra Kombëtare e Auditimit. Mirëpo që të gjitha institucionet e tjera, tu fillu nga Prokuroria e Shtetit, Komisioni Rregullativ i Prokurimit Publik dhe OSHP, kanë probleme shumë të mëdha në zhvillimin e aktiviteteve të cilat ju janë besu me legjislacionin pra, për prokurim publik. Deri te institucioni që ka për detyrë vetëm të raportojë dhe të konstatojë jemi në rregull, kur kërkohet ekzekutim, atëherë ngecet. Po është mirë për shkak se po identifikohen shkeljet, pra na, ne mund të kthehemi mrapa disa vite dhe të shohim për secilin institucion se çfarë shkelje janë kry, përafërsisht sa ka qenë buxheti i dëmtuar dhe madje cili ka qenë entiteti ose personi fajtor për këtë çështje. Po të A janë këto të dhëna diku të qasshme? Po, po, këto janë raporte publike. Çdo organizatë buxhetore auditohet të paktën një herë në vit për po. një auditim të rregullsisë dhe të njëjtat janë publike. Ne si organizata arrijmë që t'i lexojmë pjesën më të madhe të tyre. Mediat gjithashtu. I vetmi institucion i cili i mbyll sytë para këtyre raporteve është Prokuroria e Shtetit. Ka pasur arsyetim se nuk mund t'i lexojmë 120 raporte. Në rregull. A mund t'i lexoni informacionet të cilat dalin në media nga këto raporte ose informatat që ju vijnë direkt nga auditori? Pra, në Prokuroria e Shtetit në asnjë mënyrë nuk po arrin të realizojë mandatin e vet, të cilin e ka kushtetues, edhe në një në një formë është shndërru në atë problemin kryesor në prokurim publik, pasi që po na ndodh që zyrtarët të cilët po kryjnë shkelje, po vazhdojnë t'i përsërisin ato pafundësisht, për shkak të mungesës së ndëshkimeve. Mirë, do të bëjmë një shkëputje për t'u kthyer me ju, zonja Metushi Krasniqi, pra pas një blloku publicitar. Po flasim sonte në Rubikon për prokurimin publik dhe menaxhimin e kontratave, zonja Metushi Krasniqi, pra si të kemi një ndërlidhje më të madhe ndërmjet institucioneve që të funksionojë në fund të fundit edhe kjo pjesë e legjislacionit që ekziston, që mund ta rregullojë këtë fushë. Kisha dashtë së pari m'u kthy në atë që thanë kolegët e mi sa i përket mungesës të legjislacionit. Vitin e kalun KDI është ndër të parat që ka identifiku mungesën e komplet legjislacionit që adreson çështjen e menaxhimit të kontratave si dhe strukturave të cilat e rregullojnë këtë punë. Meqë në Kosovë kemi të ndanë prokurimin në pjesën e blerjes, mirëpo mungon pjesa e menaxhimit të kontratave që shkojnë si një pako e përbashkët. Edhe kemi dhënë disa rekomandime konkrete, mirëpo aty nuk është i vetmi problem. Problemi është pak ma i përgjithshëm se sa vetëm rregullimi me ligj. Ajo çka i mungon Kosovës ndër ma së shumti është ngritja e kapaciteteve apo politikat institucionale për krijimin e profesionistëve të profesionit. Neve nuk kemi një platformë qeveritare e cila e mandaton një trajnim apo një zhvillim të vazhdueshëm të këtyne 600 plus gati 700 zyrtarëve të prokurimit që punojnë, se si si do duhej të zhvilloheshin procedurat. Do thotë nuk punojmë në ngritjen e integritetit profesional e para. Pastaj na mungon pjesa e integritetit institucional, ku aty ka faktorë të ndryshëm, që janë politika, që janë nepotizmat e tjera e tjera. Dhe pastaj kemi mungesën e ndëshkimit të ligjit. Neve folëm shumë për raportet e auditorit, ku janë, tek janë, pse bëhet, pse nuk bëhet. Unë kisha dashur me marrë vetëm si rekomandim që në ligji për auditorin e përgjithshëm në Mal të Zi e bën si të obligueshëm që auditori në momentin e gjetjes një shkelje të identifikimit një shkelje penale të ndërpresë auditimin dhe të njoftojë prokurorin. Mirëpo, ligji i tyre shkon edhe një hap më lart, e cila është prapë sipas standardeve të BE-së. Ligji thotë që definon edhe kodi penal edhe ligji i auditorit që humbja e parasë publike dhe pronës publike është një vepër penale, që na, te na fatkeqësisht legjislacioni jonë nuk e definon si të tillë. Si vepër penale. Si vepër penale. Asnjëri ligj, as... Mirëpo ka vepra të tjera. Ka vepra të tjera që ndërlidhen po. mirë, por nuk e definon humbjen e parasë dhe pronës publike si vepër penale, madje as ligji për menaxhimin e financave publike, që është një problem shumë i madh. Edhe kthehemi, qysh kishim mujtë me rritë një bashkëpunim. Nuk është shumë problem. Neve po themi që po mungon një legjislacion, mirë po kemi ligjin për marrëdhënie e detyrime që pak a shumë i imponon ato kriteret minimale që duhen m'u përmbush. Po them se na mungon për shembull një legjislacion i mirëfilltë sa i përket ndërtimeve apo investimeve kapitale dhe përcjelljen e procedurave. Mirëpo në momentin kur nënshkruhet një kontratë, ajo bëhet një ligj në vete, edhe duhet zbatohet si i tillë. Ajo çka mungon te na, kryesorja është munge, është vullneti politik i ndoshta jo gjitha institucioneve, po në përgjithësi edhe ndoshta njohuria se si t'i qasen këtij problemi. Meqë prokurimi publik është një problem mjaft kompleks që përfshin shkenca të ndryshme, nuk është veç një shkencë. Vetëm edhe këtu në emision po konstatohet që nuk është vetëm mosgatishmëria për t'u ballafaquar, por është në fund të fundit është interesi financiar i të përfshirëve në një tender pra ose në një projekt. Dikush po i mbyll sytë prej qefit, po, po, dikush po i mbyll sytë prej qefit, dikush prej mosdijes. Mirëpo megjithatë, unë prapë do t'isha kthy se neve shoqëria civile shpesh flasim për humbjet që i shkaktohen buxhetit, Mirëpo unë do t'isha kthy në atë në humbjet që i shkaktohen direkt xhepit të qytetarit. Një kilometër, një kilometër ekstra në bazë të politikave ekonomike dhe ligjeve legjislacionit aktual, një kilometër ekstra kushton diku rreth 16 cent. Tu përfshi derivatët, amortizimin, kohën, rrezikët, rreziqet e tjera që 2 kilometra 32 cent që na dumi ndoshta mi bo për me ndrru këtu në Prishtinë, po e marr si shembull këtë rrugën te kafet e vogla, për 300.000 banorë të Prishtinës përkthehet në 35 milion humbje prej xhepit të qytetarit në baza vjetore. Për vetëm ato 2 kilometra ekstra që dumi mi bo në baza ditore. Ose për shembull në atë rastin e fshatit Koreticë, ku fshatarët duhen me shku 4-5 herë me mush ujë, nëse vetëm një herë shkojnë me mush ujë, atyre për 3 vitet e fundit ata nga buxheti i tyre personal kanë humb mbi 550 euro. Kështu që nuk është problemi vetëm te buxheti lart, po është puna edhe atë çka kishëm dash na është edhe vetëdijësimi i vetë qytetarit, edhe kërkimi i llogaridhënies se fundja fundit neve jemi aksionarët e këtij shteti, ne jemi ata që paguajmë për këtë shtet, qeveria fundja fundit punon për neve, jo ne për qeverinë, edhe duhet pak të ngrisim zërin edhe të kërkojmë pak një llogaridhënie. Për ne po flasim edhe për situatat kur e kemi qartë se është dhënë një tender i caktuar për ta zënë ndërtimin e një shkolle, nuk janë kryer punët si duhet, pra janë bërë raportimet për moskryerjen e punëve si duhet, ekziston listë si ofertues ose kompani e papërgjegjshme, por e njëjta sërish shpërblehet ose i ndahet tender për projekt ngjashëm. Arsyeja pse është se në legjislacionin tonë ajo pika kritike që mungon është vlerësimi i performancës të operatorëve ekonomik apo vlerësimi... Kush duhet ta bëjë atë? Institucioni. Cili institucion? Ai autoritet kontraktues i cili e jep punën, që sipas legjislacionit aktual e ka mundësinë e krijimit të ekipeve, se një inxhinier i ndërtimtarisë pra, nuk mund të jetë... Nëse komuna e Prishtinës i jep punë dikujt duhet ta caktojë një ekip i cili do të mbikëqyrë punën, që është i brendshëm, i komunës. I brendshëm, nëse nuk i ka kapacitetet e mbrendshme, mund të ta kërkojë atë ndihmë prej institucioneve të tjera të po. brendshme, nëse jo, e kanë mundësinë edhe për kontraktimin e shërbimeve. Mirëpo një inxhinier i ndërtimtarisë nuk mund të jetë edhe inxhinier i hidrosanitares, apo i po. elektrikës, apo e tjera tjera. Edhe legjislacioni e jep, e jep këtë mundësi, çka mungon është qasja apo vullneti për të implementu këto dispozita të pakta ligjore që i kem, po që prap mujmë i implementu. Në fakt, nuk është Diana gjithë problemi te mungesa e legjislacionit adekuat. Ti e din se ligji për prokurimin publik ka pësu një mori ndryshimesh që nga viti 2011, është normale, po megjithatë ndryshimi i legjislacionit nuk nënkupton edhe përmirësimin e praktikës, domethënë në prokurimin publik. Gjithashtu u tha se nuk kemi dispozita të caktuara të cilat e sanksionojnë keqpërdorimin e buxhetit. Kemi dispozita në ligjin për financat publike dhe përgjegjësitë, është nen i posaçëm i cili përcakton saktë se sa janë të dënueshme keqmenaxhimi i fondit fondeve publike dhe sa është niveli i dënimeve për autoritet ose për organizatat buxhetore të cilat keqmenaxhojnë buxhetin sipas kategorive të përcaktuara paraprakisht të të buxhetit. Mirëpo, mirëpo aty gjithashtu, aty gjithashtu, aty gjithashtu këtu këtu po duhet të dal, ashtu gjithashtu thuhet se për të gjitha shkeljet të tjera të cilat nuk parashihen me këtë ligj, parashihen në kodin penal ose ato që parashihen si vepra penale. A i bie kjo se nëse ka vullnet? human që të përcjellen, të ndjeken, ekziston legjislacioni. Absolutisht këtu është problemi. Këtu është problemi që ne nuk kemi vullnet si shoqëri dhe në përgjithësi si institucione të ta zbatojmë ligjin. Gjithashtu edhe mungesa e specifikimeve apo e detajizimit të mënyrës së menaxhimit të kontratave publike nuk do duhej të ishte problem në vete dhe gjithë të fokusohemi ta ndryshojmë ligjin ose të vendosim nene, përshkruese, detaje të tjera se si duhet menaxhohet një kontratë publike. Ligji aktual mjafton edhe ligjet e tjera siç është ligji për procedurën administrative dhe ligji për financat publike, ligjet e tjera të cilat ose rregulloret e brendshme për menaxhimin financiar të organizatës buxhetore mundësojnë që një kontratë, nëse do të kishte normalisht një vullnet politik dhe profesional, që një kontratë të zbatohet ashtu siç është nënshkruar. Mirëpo gjithashtu këtu ekziston edhe një problem tjetër që vazhdimisht atakohen zyrtarët e prokurimit, stafi i prokurimit, i zyrës së prokurimit dhe menaxheri për keqpërdorimet në prokurim publik. Fatkeqësisht, konsideroj se ata janë vetëm, le të themi, një vegël e njerëzve të pushtetshëm që kryesisht janë kryetarët e komunave, sekretarët e ministrive, ministrat e tjerë, të cilët i përdorin këta zyrtarë për t'i realizuar agjendat e veta. Dhe kryesisht këta zyrtarë të zyrave të prokurimit janë shërbyes civil, janë aty për një pagë dhe për, domethënë, për një vend pune dhe asnjëherë nuk kemi pasur në asnjë rast që një menaxher i prokurimit apo një zyrtar i prokurimit ka deklaruar publikisht ose ka ka raportuar për ndikimin apo presionin që është duke iu bërë nga stafi politik brenda brenda institucionit. Pra ne me këto që po thuhen kemi një situatë kur i kemi dy kategori. Ata që s'duan ta respektojnë ligjin, meqë kanë interes drejtpërdrejt kryesisht financiar, dhe ata që ndoshta edhe do të donin, por s'dinin ose s'kanë vullnet. Mhm. Pra duhet punuar me këta të fundit, se ata që kanë po, intencë kriminale ose korruptive, Do duhej të shkonin në shtëpi, ata që nuk dinë. Mirëpo këtu nuk është çështja që nuk kemi ekspert, unë njoh shumë zyrtarë të prokurimit, njoh shumë menaxherë të prokurimit të cilët e njohin shumë mirë fushën e prokurimit, mirëpo që direktivat apo si të themi ato atë se kush do ta fitojë tenderin e, e ka marrur para se me, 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 me fillu aktivitetin e prokurimit. Gjithashtu një problem tjetër i patrajtuar, konsideroj në rrafshin e, e sa i përket aktiviteteve të prokurimit publik, janë edhe njësitë kërkuese. Duhet ta dimë se për ata të cilët nuk e njohin prokurimin, është që njësia kërkuese është ai departament i cili kërkon të realizohet një punë apo të të mirret një shërbim apo të furnizohet me mallra të caktume. Zakonisht këto njësitë kërkuese këto vendosjen e kritereve, vendosjen, domethënë, paramasave, kërkesave, e krejt këto bëhen edhe nga edhe nga kjo nga kjo zyrë dhe normalisht që në zyrat e prokurimit nuk ka gjithashtu staf të mjaftueshëm i cili do t'i filtronte në përgjithësi dhe në detaje të gjitha ato çka janë kërkuar dhe çka janë vendosur, sepse shpeshherë njësitë kërkuese kërkojnë punë të cilat nuk janë të nevojshme dhe nuk janë prioritet për organizatën buxhetore që të realizohet, mirëpo në këtë mënyrë domethënë shpërblehet një një kompani e caktume e cila në të kalumen ose në të ardhmen do t'i bëjë një favor të caktum një partie politike e cila po udhëheq me atë institucion. Pra, vetëm me shtu diçka me këta që tha Albulena, mendoj që kemi një, një problem themelor këtu në, në prokurim publik, e ajo është se e kemi përjashtu tërësisht qytetarin nga procesi i prokurimit publik, pra e kemi ba një proces aq të mbyllun, sa qytetarët janë vetëm vëzhgues pasiv të prokurimit publik, dhe në fund i shohin rezultatet negative ose pozitive të tij. Pra, nëse flasim për investime, qytetarët thonë se po, autostrada është shumë e mirë, në ndërkohë që këto kompani tona po ndërtojnë rrugë shumë të këqija, mirëpo nuk nuk kanë shumë informata se sa është pagu ajo rrugë ose sa paguhen këto tjera që po i konsiderojnë të të dobëta. Prandaj këto organizata që sot jemi këtu dhe katër të tjera jemi bashku edhe e kemi themelu një koalicion i cili do të angazhohet në në fushën e integritetit në prokurim publik dhe hapje të dhënave, në atë mënyrë që edhe prokurimin publik ta bajmë proces të hapur, pra qytetarët të kenë mundësi t'i shohin kontratat, t'i shohin pagesat, të mund vlerësojnë dhe të raportojnë shkeljet si cilat... Si të Pra, si ne mendojmë pra, që kjo platforma e prokurimit, e cila është shumë e famshme, mirëpo ofron shumë pak për mos të thënë asgjë për qytetarët, duhet të duhet të bëjë një publikim më të madh të të dokumentacionit. Aty i kemi gjitha dokumentat, siç janë kontratat, raportet e vlerësimit, faturat. Kjo është problematike se qytetari duhet di se si ta lexojë një kontratë. Jo, jo, janë në shumë teknike. Po, kontratat ndonjëherë janë teknike, mirë, po në të shumtën e rasteve nuk janë edhe aq. Pra është kjo pjesa e veçantë e kontratave, ata mund të po shohin pra se rruga, rruga sa do të jetë e gjatë, sa do të jetë e trashë, çfarë kualiteti duhet të ketë ose nëse po ndërtohet një shkollë a e ka dhe edhe sallën. Shumë shpesh na humbim në në kuantitet edhe kualitet për shkak se askush nuk e din cila është marrëveshja. Për këtë qëllim po mendojmë që duhet të kemi një prokurim të hapur, për çka edhe KDI angazhohet shumë së bashku me me organizata tjera edhe D Plusin edhe organizata tjera, pra që ky proces të jetë shumë më i hapur. Sot nëse si qytetar e identifikojmë një problem në prokurim publik, besoni nuk kem ku e raportojmë. Nuk dimë se ku duhet të thërrasim ose të shkruajmë, ta raportojmë një problem me një investim publik. Pra ky komision rregullativ i prokurimit publik duhet që ta njohë si palë edhe qytetarin, edhe organizatat joqeveritare, ta hapë një linjë telefonike ose një email adresë ku njerëzit mund të raportojnë për Problemet të cilat i shohin. Po për të ndodhur kjo, paraprakisht duhet të publikohen kontratat dhe dokumentet tjera. Po, por ne po konstatojmë edhe sonte se ne bëjmë edhe në media, raportojmë, bëjmë storie, shkruajmë artikuj, publikojmë kontrata, keqpërdorime, por nuk reagon kush. Pra nuk është problemi që qytetarët nuk po lajmërojnë, meqë edhe ne në media na ofrohen qytetarët për të dëshmuar për keqpërdorime të dyshuara. Jo. Por pse s'po trajtohen ato pastaj nga instanca të tjera? Pajtona që prokurorinë nuk ka me e zavendësu kërkush. Mirëpo, në nivel administrativ ne mund t'i ndëshkojmë zyrtarët. Pra Komisioni Rregullativ i Prokurimit mund t'ju heqë licencat atyne zyrtarëve që nuk po e kryjnë punën. Ose kryetari i komunës mund ta zavendësojë menaxherin e kontratës, ose të tjera. Në fund të fundit nuk do ta harrojmë edhe një fakt shumë të rëndësishëm. Qytetarët duhet të jenë në gjendje të i ndëshkojnë ata zyrtarë të cilët keqpërdorin fondet e tyre përmes votës. Për të ndodhur kjo, duhet të hapet sistemi, duhet të hapen kontratat, faturimet e tjera. Shumë shpesh prej monitorimeve tona e shohim se e njëjta punë paguhet deri në tri herë. Pra për të njëjtën punë që është që është pagu një herë po. kompania, ndodh që edhe dy herë të tjera të paguhet e njëjta e njëjta faturë. Por kjo shpesh është përfolur si një sekret publik që meqë Për të marrë punën është paguar një përqindje e caktuar ndaj atyre që kanë pasur fuqinë për t'ia ndarë punën ose për t'ia dhënë tenderin, atëherë kjo i krijon edhe hapësirë manovrimi kompanisë që e ka fituar punën, meqë mbikëqyrësi nuk ka se si t'i kërkojë se ka përfituar pra materialisht nga ai, ka marrë mito, është korruptuar në një formë. Po faktikisht korrupsioni barrikadohet në në këto sekretet dhe byrokracinë e teprume, kur ne pastaj kemi mbyllje sysh, pra. Po. Kemi mbyllje sysh nga nga menaxherët e kontratave dhe nga autoritetet kontraktuese, qytetarët nuk shohin, mediat besoni që nuk i identifikojmë as 1% të keqpërdorimeve të cilat të cilat ndodhin. Po të identifikoheshin në një numër më të madh, edhe presioni ndaj prokurorisë dhe institucioneve tjera mbikëqyrëse do të rritej. Është është ndoshta nganjëherë edhe më e thjeshtë, ti e ke nëse po flasim për një rrugë publike, e ke tabelën ku shkruan se për sa ditë pune duhet të përfundojë ose për çfarë afati dhe kalon çdo ditë e sheh secili qytetar se nuk ka përfunduar ajo rrugë, atëherë ka një problem aty. Meqenëse Diana nashta është marrë shumë me mbikëqyrjen e zbatimit të kontratave mundet edhe me pas përgjigje. Kisha thonë që problemi numër një është që mbi 80% të qytetarëve me të cilët flas nuk e dinë se si krijohet buxheti shtetëror. Edhe nuk e kuptojnë që ato pare që shkojnë buxhet shtetëror janë parja e tyne që ata e paguajnë prej të ardhunave tyne, ndajnë prej të ardhunave tyne që shteti të sigurojë një mirëqenie që jo 1.7 milion njerëz të mirren me jetën e përditshme apo me mirëqenien e përditshme, po të mirret një grup i njerëzve dhe tjerët vazhdojnë me punën, punët e tyre. Ky është problemi numër një. Do të besoj që e para çka duhet është që vetëdijësimi i qytetarëve që është parja jonë, qeverinë e pagujmë na, është në shërbim tonin për mirëqenie tonën. Këtë duhet ta kuptojë çdo qytetar. Edhe kur kalojmë përskej një, ta marrëm për shembull, masi prap jemi në Prishtinë, kurrizin që që sa kohë nuk është përfundu, na nuk duhemi mi mshel sytë. Se pikë s'pari pos që po e paguajmë vetë, problemi tjetër është që edhe dëmshpërblimet, edhe vonesat, edhe punët ekstra, prapë po i paguajmë na. Jem na qytetarë që po i paguajmë dy herë, tri herë, katër herë, plus po i hekim prej xhepit tonë, domethënë shpenzimet e përditshme. Kjo është problemi numër një që e kemi, do thotë që kërkon ngritjen e apo vetëdijësimin e vetë qytetarëve ta kuptojmë që Kosova është e jonja, buxheti është i joni, gjithçka është e jonja. Edhe të mos ju lejojmë keqpërdorime. Qysh me ndreq, përpos angazhimit, duhet patjetër neve të kemi edhe një institucion pos prokurorisë e cila kish me pas mundësinë e reagimit ma të shpejt që e kem KRPP-në, po ndoshta shteti duhet ta shohë mundësinë se si ta fuqizojë një segment të KRPP-së që të reagojë shumë ma shpejt në penalizim në rastet kur dihet që s'ka nevojë për një hetim të detajun apo procedurë prokuroriale. Në raste do të thotë këto për ato do të thotë për procedura të shpejta, mirë po kur ka elemente penale natyrisht që kërkush s'mundet me zavendësu prokurorinë. Në publikimin tonë ne kemi bo disa rekomandime që lidhen ekskluzivisht me efikasitetin e prokurorisë. Do të thotë kemi rekomandu që Këshilli Prokurorial të Kosovës të fillojë profilizimin e prokurorëve dhe trajnimin e tyre. Do të thotë Akademia e Drejtësisë ka module të të trajnimeve për prokurim publik, mirëpo ajo çka ndodh është se prokuroria nuk i përcjell ato në baza të rregullta. Kjo është një fatkeqësi edhe një defekt i madh, do të thotë, i sistemit prokurorial. Duhet gjithsesi t'i përcjellin ato dhe të kemi ngritje të kapaciteteve profesionale të prokurorëve. Do të thotë duhet të kemi profilizim të prokurorëve në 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 fushën e prokurimit publik. Pastaj duhet të kemi ende edhe rritje të të përkundër faktit që jo, është rrit numri i prokurorëve, duhet të kemi rritje të prokurorëve, gjithashtu rritje të bashkëpunëtorëve profesional. Ne kemi rekomandu gjithashtu që do të rekomandojmë realisht për atë që u fol ma herët për ndryshimet penale, do të ne kemi nevojë që vepra penale që lidhen me prokurimin publik të, të jetë si vepër e veçantë. Jo rrallëherë ndodh, madje madje organizatat që veç monitorojnë proceset e monitorimit e dinë ma mirë, gjatë gjatë përgatitjes së dosjes së tenderit, aty ndodhin falsifikime goxha të mëdha dhe vepra penale. Dhe ne kemi do të rekomandojmë që në kodin e ndryshimit penal që sapo pasuan do të thotë dje, të ketë vepër penale të veçantë mashtrimin e prokurimit publik. Konsideroj se kjo do t'i ndihmonte sado pak përveç identifikimit të problemeve brenda në sistem të prokurimit, gjithashtu edhe prokurorisë në trajtim të kësaj problematike. Do të ishte interesante të vendosej një vepër e tillë penale, mirëpo nuk e di si ku do t'i gjejmë prokurorët dhe si do t'i vendosim në sistem. Mirë, s'mund të tregohemi pa shpresë, gjithmonë mundet një person ka një mund ta bëjë dallimin. Por. Gjithsesi, megjithatë, ashtu siç u fol edhe më herët për ndryshimet ligjore dhe për nevojën e adresimit përmes ligjeve, pajtona me zonjën Krasniqi, e cila tha se edhe qytetarët duhet të angazhohen më shumë sa i përket monitorimit dhe mbikëqyrjes së parasë publike, respektivisht përmes prokurimit publik. Mirëpo nuk duhet harruar një fakt se besimi i qytetarëve në institucionet publike është shumë i ulët. Ne si organizatë në monitorimet tona të cilat i bëjmë në sa i përket aktiviteteve të prokurimit publik, respektivisht zbatimit të kontratave, marrim edhe informacione nga qytetarët të cilët vijnë ankohen, qoftë për shembull se kanë kanë kuptuar se një rrugë e cila do të shtrohet e ka gjerësinë, do të duhej ta kishte gjerësinë sipas kontratës në këtë formë, mirë, në këtë gjatësi, mirëpo në anën tjetër nuk është duke u zbatu ose trashësia e asfaltit, ose le të themi për çështje të ndryshme, mirëpo e shohim se qytetarët pavarësisht që aq sa kanë mundësi të raportojnë për këto shkelje, nuk është se se adresohen qoftë nga autoriteti kontraktues, po qoftë edhe nga institucionet e drejtësisë. Ne thamë më herët se përveç, po mendoj, organizatat e shoqënisë civile dhe auditori i përgjithshëm dhe raportet e tjera vazhdimisht nxjerrin shkelje në prokurim publik, mirëpo ndjekje dhe adresim ose kërkim të llogaridhënies nuk kemi. Po du me marrë një shembull të cilën ne si organizatë e kemi evidentu dhe e shohim që përsëritet vazhdimisht pothuajse në të gjitha aktivitetet e prokurimit, është se. Në momentin kur fillon një aktivitet i prokurimit, kryesisht tu lidhet, domethënë, aktivitetet e prokurimit të cilat janë për punë, të destinuara për punë, siç është ndërtimi i shkollave, infrastruktura rrugore ose në përgjithësi ndërtim, ndërtim i vrazhdë, vrejmë që autoritetet kontraktuese vendosin paramasa të cilat nuk parashihen hiç për me u ndërtu ose gjatë zbatimit kontratës. Për shembull, kemi pas një rast në komunën e Ferizajt, kur autoriteti kontraktues, komuna në këtë rast, domethënë, ka kërkuar që të ndërtohet një muri mbrojtës që ta mbrojë një kodër nga shembja aty ku është rezervari i ujësjellësit në Ferizaj, pasi që pas reshjeve të shiut të mëdha do të rrezikonte që të rrëzohej dhe ta mbulonte domethënë uji i tërë fshatin në të cilën ndodhet ai, dhe shohim se brenda paramasave komuna ka vendosur specifika apo kërkesa për punë të cilat nuk janë të nevojshme fare për ekzekutimin e asaj pune. Që i bie po ja përshtasin dikujt. Jo, krejt këto paramasa rrisin vlerën e kontratës, mirëpo punë kryhet më pak dhe mbetja e cila ekzekutohet përmes pagesave të autoritetit kontraktues shkon në xhepin e kompanisë dhe pas xhepit kompanisë ndahet me personat të cilët e kanë, domethënë e kanë dhënë atë kontratë. Domethënë këtu kryesisht Që i bie, ajo sa po thoni ju, është një punë fare e vogël, ja shton edhe një herë vëllimin kinse të punëve që duhet kryer vetëm për t'u shpërblyer më tepër. Ose gjatë zbatimit kontratës, për shembull për punë patjetër duhet të jetë një projekt ekzekutiv, një projekt i cili parasheh secilin detaj të ndërtimit dhe të gjitha specifikat dhe nevojat të cilat janë për me u ndërtu një projekt i caktum. Dhe ka raste kur gjitha paramasat reflektojnë sikurse janë në projekt, mirëpo gjatë zbatimit, shumica prej tyre nuk kryen, ndërsa autoriteti kontraktues paguan se janë kryer të gjitha. Duke diskutuar për gjitha këto, a mund të flasim për një përqindje, sa është përqindja e atyre kontratave që, që realizohen, pra me sinceritet? Më shumë janë legjenda urbane, vlerësoj se janë më shumë legjenda urbane, nuk ka çmime të caktuara. Jo, nuk ka çmime të caktuara. Nuk do të kisha thonë se... Po themi se është 10% e vlerës kontratës. Ka fituar një kontratë dhe ka kryer me ndershmëri. Po, neve në 2015 kemi analizu kontratën e parë të AQP-së për furnizim me naftë për 36 autoritete kontrate, autoritete kontraktuese. Ka qenë një kontratë mjaft solide që ka rezultu në kursimin e rreth 700.000 eurove. Nuk mujna me thonë të njëjtën për kontratën e dytë që është bo, mirë po një shembull është edhe neve kemi në vit dikun afër 11... Kush e ka bërë atë kontratë dhe për kënë? Është Agjencia Qendrore e Prokurimit Publik dhe është bërë në për 36 institucione publike të ndryshme. E pse po thoni e para me dytën ka pas dallim? Sepse në dytën është leju fryrja e premiumit apo e fitimit për organizatën, që ka qenë deri në 200 për kompaninë, më fal, që ka qenë deri në 270% prej kontratës të parë. Kemi ma shumë autoritete, ma shumë kuantitete, ndërsa çmimi nuk është liru. Ka qenë e njëjta kompani? Po. E cila është? Nuk po i përmend me emrat. Edhe ajo është, domethënë, mirë, ajo është vetëm një rast, kem na edhe raste të ndryshme, kur kem kontrata të mira, e keqja është që ato të këqijat po e kanë peshën ma të rëndë, sidomos me që shumica e kontratave këqija kanë të bëjë me investimet kapitale që kanë shpenzimin ma të naltë, kanë qëndrueshmërinë edhe ndikimin në mirëqenie shumë ma të naltë, edhe aty po shohim ma shumë këto keqpërdorimet. Kisha dashtë vetëm shpejt m'u ndërlidh me atë që tha Albulena, që nuk ka mekanizma, domethënë për angazhimin e qytetarëve, de facto ka, si mekanizma të llogaridhënies sociale janë edhe dëgjimet publike, fatkeqësisht, mesatarja e pjesëmarrjes të qytetarëve tonë në dëgjime publike është 9 në Kosovë. Mirë, vetëm këtu nuk mund të arsyetohemi se unë e bëra timen dhe ju s'po vini, duhet gjetur mënyra se si të Megjithatë, megjithatë, e vërtet është, megjithatë edhe neve e kemi mundësinë me shku edhe me reagu për diçka. Vetëm se është shumë vështirë, për shkak se ju e shihni kur kemi fushata zgjedhore, këta zyrtarët të njëjtë që udhëheqin komunën e që nuk po ju shkojnë qytetarët në takime, na e gjejnë derën, na e gjejnë shtëpinë, numrin e telefonit dhe na kontaktojnë. Kur vjen koha për të dhënë llogari, ndoshta ftesa bëhet me një shpallje atje te komuna dhe të vetmit pjesëmarrës në dëgjimet publike. Janë punëtorë të komunës, pra duhemi me i rregullu shumë ma mirë këto mekanizma të se e kanë po, po, kryer si obligim, por jo për sa për t'i përfundu këto këto obligimet minimale që i kanë sipas sipas legjislacionit, por ne do ta fuqizojmë detyrimisht këtë mekanizmin e raportimit prej qytetarëve duke duke e rritë edhe edhe transparencën në prokurim publik. Ju faleminderit shumë për kontributin në emision. Faleminderit. Ka s'kishim kohë. Faleminderit. Faleminderit. Ky emision mbështetet nga Birra Peja, Pro Credit Bank, Alba Ceramika dhe Bini.